40 familje të lagjes Verion në fshatin Sugdy të bashkisë Roskovec vuajnë prej shumë vitesh mungesën e kanalizimeve për ujrat e zeza dhe të mbetjeve të gjethve nga stalla drejt kolektorit kryesor që ka një gjatësi afro 200 metra. Mbetjet përshkojnë rrugët pranë banesave duke çliruar aromë shumë të rëndë. Gjatë dimrit, banorët e fëmijët nuk kalojnë dot për të dalë në rrugën kryesore. Ka po ta bëjnë kanalin kryesor 200 metra. Bëjnë 200 metra që aty, s'kemi probleme me asë lloj gjeje. Është i beznjësur për arsye sepse nuk del dot në balkon. Nuk do të rish një orë të qetësohesh, nuk del dot nga era, nga shumë gjëra. Edhe në dimër gjatë bllokimeve sepse mbytet. Ju është shumë problematik, ka mbi 80. Pastër ti këtu s'kemi. Duam të shtrohet gjithë atje ku janë urinat të tëra, të dali grykat e kanalit ma. Edhe pse janë ankuar disa herë në bashkinë e Roskovecit, askush nuk ka marrë asnjë veprim për përmirësimin e situatës. Vemi ja thimi ta bëjmë. Vin këtu jo, ja, për pak ditë sa kalojnë ato. Ashtu dhe asnjë lloj gjeje nuk na bëjnë. Normal që e din situatën, nuk është se u bë sot edhe nuk e din njëri. Ku ta gjej drejt? Deri bashkinë për ne është mbyllur. Kavajtët e Majlinda janë ankuar. Kam bler i pompën 1 milion e gjysëm lek, të vishë qikosh zorrat e mija, i marë gjaty, i shtrit e kanal i marë. Banorët thonë se deputet e kandidat për krye bashkiak, vine premtojnë se do të përmirësojnë situatën, por ajo mbetet e njëjtë sa po mbarojnë votimet.